Takimi mes Atletico Paranaense dhe Vasco da Gama i vlefshëm për javën e fundit të kampionatit brazilian të futbollit u detyrua të ndërpritet në minutën e 17 ku rreth 100 tifoz nga të dy kampet u përbleshën me njëri tjetrin duke shkaktuar një luftë të vërtetë në stadium. Gjyqtari kryesor i takimit u detyrua të ndërpresë përballjen për t'i dhënë mundësinë ndihmës tre tifozëve të cilët ishin në gjendje tepër të rëndë. Policia ndërhyri duke qelluar në ajër, por sipas shtypit lokal ishte e vonuar. Sipas forcave të rendit, siguria e stadiumit i takonte një shoqërie private, e cila nuk ishte mundur të ndante dy tifozërit me njëra tjetrën. Pas një ore gjysmë ndërprerje ku në fushë detyrua të ulej edhe helikopteri për të marrë tifozët në gjendje të rëndë, gara rifilloi përsëri, por Vasco da Gama u mund me rezultatin e thellë 5-1, një humbje që i kushtoi daljen nga kategoria. Bashkë me ekipin e njohur në kategorinë e dytë përfundoi edhe skuadra që një vit më parë kishte fituar kampionatin, Fluminense.